Për Luisin më flisni? Jo, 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 jo. E pa Luisin më? O, e pa, e pa. Po si u duk më rëmë ajo shfaqja që ishte? Po, s'di se si them, nuk e di, edhe shumë nuk më pëlqeu. Bëj thirrje gjithë shqiptarëve, kush ka mundësi të paraqiten para Top Channel, Top Channel për të mbështetur Luisin. Edhe ju zotri. Unë e kam patriotimin. Si jam me Luisin? Luisi është djalë inteligjent, është i shkëlqyer. Po thonë që i bën shumë padrejtësi ato të produksionit. Pa, këtë nuk e di. Se keni parë ngjelë duke sulmuar. Ja, po do me produksionin. Unë e bëj regjin, po se nuk e njoh mirë shumë produksionin. Nuk e njoh. Fillë që organizohet një protestë për mbështetjen e Luisin. Jeni dakord? Po, po, si, po, si të pështesim, për mirë, për mirë. A për mirë? Për mirë secili në oborri thatë, po ne protestojmë vetëm për mirë. A do merrni pjesë ju? Jo. Ne jemi shumë larg nga këtu këtë qendër. Jeni larg, sepse po ti ishit afër të shkonit. Po po, patjetër, patjetër që do. Jeni pro kësaj proteste për shkuar për ta mbështetur. Po po, patjetër, patjetër Luisin jemi. Po pse gjithmonë i krijojnë këto i bin këto Luisit? Po thjesht se. Po sepse Luisi i bën vet. Është shumë i zgjuar. I krijuat edhe vet. Edhe vet. I krijuat edhe vet. Është i zgjuar. Është i zgjuar, është i mençur. Shkodran. Shkodran, ta na i ban. A mendoni pi bëjm padrejtësi këto të produksionit Top Channel? Gjithë janë vënë kundër ti Luisit. Top Channel mos e zë nevoj se ka ikur nga rruga e Perëndisë son Turqit. Turqit e thonë. Po ti jo. Po ju, si përgjithso. Mendoni se i bëjm padrejtësi ti Luisit? Po them që edhe i bëjm padrejtësi. I bëjm padrejtësi. I bëjm sidomos produksioni njerë si kur sillet ashpër me te. Po në përgjithsi, mua më pëlqen. Të pëlqen Luisi? Jo, gjithmonë e shikoj, rallë e shikoj, sidomos ato mbrem për shembull, se ndoqa deri në fund se po merrte gjumi, po e ndoqa. Fitët që organizohet një protestë. Por le të bëjnë. Unë për vete s'marr pjesë, por që shumë mirë është, nëse bëjnë. Ju s'keni mundësi se do kishit. Ju s'keni mundësi. E ndiqni këtë Big Brotherin? Jo, s'më pëlqen. Jo, jo, unë nuk e ndjek. Pse? Nuk e ndjek. Pse s'e ndjek? Se dishë që ishte Big Brotherin? Jo, për Zotin, unë nuk. Jo, nuk kam ndjek. Jo, po kjo kolege si lekër kona. Jo, jo, po lekë, jo, nuk e kam ndjekë. Ah, se ke ndjekë se si nuk kam ndjekë. Nuk e ndiqni fare, eh? Po, hiç, po thuj se hiç. Po këtë Luisin e ta, ka kap si ju i kështu vërdon? Ama i... Se ke ndju fare? E njofë si këngëtar, por nuk e njofë si Big Brother. Se personajët janë Big Brother. Si personajët. Po flitet që ngelet duke ra këtët produksionit, a mendon si janë skenare dhe këtyre dhe televizionit? E, ku ka program pa skenare? Pa skenare nuk ka. S'ka program pa skenare. Ngelet duke ra në qafë dhe janë organizu për të shku për të protestu para Top Channelit. Po mirë dhe bëjnë. Dakord? Dakord jam unë zvit dot. Nuk vjen dot. Nuk vjen dot. Merë dhe bëjnë dhe bjerë komës. Ju jeni dakord për protestuar dhe njës? Po, jam dakord të janë skenare të lujtu këto. Durohet, bëjnë të skenare për tjera në qafë njerëzit këto. Të kujtjeni ju? Ne, unë jam qumë Jo, jo, të kujtë. Gjithë miletë është organizu për më shkullë. Ashtë të organizua një e mirë, edhe i lomë, të fitoja. Jeni dakord ju? Unë të shkuaj në për protest, asë shkuaj kërkon. Nuk shkuaj asë protest. Se se jam gjenje shnetësorë. Ju me Luisin njene, bë? Po të fitoj Luizi, më duket sa më mirë çathojnë, son nuk e ditës. E ndiqni këtë Big Brother? Do gjyshi ta gjyshi, djegi kështu po pre. Jeni më kë jeni me Luizin jeni? Prime, prime. Prime vetëm, po bro me pa prime i ran qafti Luizit shumë ato. Mos u men me Luizin në burri dhe vle Luizin rahat. Organizoj gjë militi për protestë për Luizin. Po ça protesta, se ata s'bajnë për gjëra të tjera, do bëjnë për Luizin. E ndiqni këtë Big Brotherin? Po. Me kë jeni atje? Luizin. Me Luizin. Po mbrëm si ju duk me ky skenari i topit, ngjelen duke radhë. Jan lojra. Lojra. Po. Po do merrni pjesë protestë, organizohet një protestë para Top Channel. Me atë punë nuk merrem. Jeni. E ndiqni Big Brotherin? Çe do Big Brother la me Big Brother me jo. Po ju zonë ndiqni Big Brother. Po djeki me knajsi. Me kë jeni atje? Me Luizin prapa atje. E pat mbrëm prime-in e mbrëm? Po, e pam. Po si tu duk ajo, ngjelen duke sulmu gjithë ata. Po të si loja e tyre është... Po pse vesh Luisin sulmojnë që loja ishe nga kjo? Po, Luisi se është mi forë se ata. Në është me forë, pra nda e sulmojnë do? Edhe gjykonë më mirë, më pëlqenë mua shumë, Luisi. Po, kjo përqarë ishe pati me kjarën. Me kjarën të ashe edhe presioni ndoshta. Janë darë ato tani, kanë këshu probleme realishtë, po është loja produksionit për me kryu... Të shi edhe produksioni nuk e di se qarë lojra bëjnë, po nuk në erdi mirë që të arinin deri aty në atë. Se ishin qift shumë të dashur, në më thënë, shumë të respektuar, nuk e di se si do arinë. E, po të shi ata kanë lojat e vërë.
A për loje bëna? Ndoshta për lojë gabe. Po shpatën domos si ishin shumë mirë. Ata që janë shumë mirë, diploma ishin. Mirë kuptoheshin, diskutonin. Dhe rregullojnë. Patjetër, patjetër që rregullojnë. Po to janë për çfarë realisht vetë apo ka qenë një lojë produksioni për me kriju pak zhurmë? Jo, jo, vetë vetë, nuk e pse, nuk e di, nuk e di produksion, nuk e di. Ju jeni me Kiarën në këtë rast apo me Luisin? Me të dy. Mund të jetë dhe loja, si them, nuk e di. Nuk di të them se jam në mendjen e tyre, po diçka mund të ketë ndodhur midis tyre. Ju jeni me qëndrimi që mbajti Kiara, mbajti qëndrimi. Po, mbajti qëndrim, mirë beri, se tani e pavarur është ajo. E ndiqni Big Brotherin? Ja, ja. Gjithë që kanë kalu të ka thonë që e ndjekin. Ja, nuk e ndjek se nuk më merë televizori atë kanal Top Channel. Pra te, nuk e ndjek? Pra te, po. Luizin e shef shumë në rrjetet sociale? Po, është shumë pak. Po, pëlqen më shumë aty te... Po, për derisa se ndjek, asnjë s'm pëlqen, se ndjek. Jo, nuk e ndjek. Qofshi që je, nuk e di. Po, sa të themon? Nuk ku jam aq. Që e ka jeta vesh kështu gri për ty. Po, nuk jam aq. Jam Luizin edhe shihe si ka ndryshuar. Nuk më intereson, ku marr lek, ku punoj, s'më interesojnë ato gjëra.